Ušaj se rahuri zemrak i birite šjurte popolit šiptar, peprate cilit, gricini, statui graniti, ne malet e kulture soli. Shtip shkronjet e republikes, duken si kur datojen të shqetsura, adon zin letrë në bar për të përhapur lajmin e zin e popull. Të gjitha gazetat e revistat, botojnë fotografi lë artikujt e gjatë, me pjesë nga jetë dhe veprat e këtij patriotit e flakt, themelonjësit të kishës autokefale shqiptare. Në këtë kishë ku 10 vjetë më rallë, Gojanolit nëzirë të mjartë dhe zjarë për përhapin e ndjenjës komptare dhe për luftën kundër shovinisteve, sot prehet trupi i tij. Ati i japin lamtumirin e fundit me lotë në sy, emigrantit patriot, ashtu si nga mira kilometra largë, i tër populli shqiptare nderon me kurora nga Qeveria Republikës Popullore të Shqipërisë, Fronti Demokratik, Kisha Mem, Lidhja Shkrimtarëve dhe Artistëve dhe Universiteti Shtetëror i Tiranës. Ishte 13 marsi i vitit 1965, kur në mbar vendin do t'jepe i lajmi i kopshëm për kohën se në shtëpinë e tij alpine të blerë nga emigrantët shqiptarë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të ndodhur në Fort Lauderdale të Floridas. Kishte mbyllur përgjithmonë syt njeriu i shquar i kombit, Theofan Stilian Noli. Ishte ndarë nga jeta patrioti madh, studiuesi,
poeti, mendimtari, luftëtari i zjarrt, e i paepur për pavarësinë kombëtare dhe progresin e integrimit të Shqipërisë në familjen e shteteve të zhvilluara, që me veprën e tij pasuroi letërsinë dhe thesarin kulturor të Shqipërisë. Shquari popullit shqiptar, vepra e të cilit shkëlqen fuqishëm në panteonin e letërsisë sonë kombëtare. Ishte ai mëngjes i atij 13 marsit, kur mbar kombi shqiptar në të katër anë të Rozullit, mësonte me shumë dhimbje për vdekjen e themeluesit të kishës autokefale shqiptare. Kishte qenë 12 prilli vitit 1937, kur pas një pune titanike dhe sfilitse, duke shkrir tërë energjitë e tij diplomatike dhe intelektuale, arriti që të realizonte ëndrën e madhe për një kishë kombëtare shqiptare, kur Patriarkana e Stambollit njohu zyrtarisht kishën ortodokse autokefale shqiptare. Kështu ishte normale që veçanërisht Shqipëria, vendi i tij, atë 13 mars u gdhi në zitët e skajshme. Jeta dhe vepra e tij ishte kryefjala e tërë medias shqiptare të atyre ditëve të dhimbjes së madhe kombëtare, kur në të gjitha gazetat dhe revistat e kohës, si dhe në stacionet e tjera të lajmeve, flitej vetëm për figurën e ndritur që i kishte shkaktuar humbje të madhe kombit. Portretet dhe biografia e Nolit zinin vend në faqet e para të shtypit të kohës. Në kishën që për 10 tra vite me radhë, Noli mblidhte bashkadhetarët e tij, ku me fjalën e artë, atërore, i mbushte me ndjenja njerëzore dhe kombëtare, u pre për nderet e fundit trupi i tij, para se të dërgoj për të varosur në Forest Hill Cemetery, në Boston. Vepra e pare Nolit që e drama me tre akte, Israelit dhe Filistin, e botuar në Boston në vitin 1907. Kjo dram, që shkruar qysh më 1902-shin, bazuar në historinë e Samsonit dhe Dalilës në Djatën e Vjetër, duke ndjerë nevojnë e besimtarve për të mbajtur mesh në Shqip, për këthen ritualet dhe liturgjinë ortodokse në dy vëllime të titulluar Libr e Shërbesave të Shenjta të Kishës Ortodokse, Boston 1909, dhe libre e të kremteve të mëdha të kishës ortodokse, Boston 1911, përkthime që ai i çmonte si arritjet më të mëdha të tij. Më 1921, doli vepra e tij madhështore në prozë Historia e Skënderbeut, prisit suprem të Shqipërisë të viteve 1412-1468, Boston.
Në Shqipëri erdhi sërish në fillim të viteve 20. Më 1947 boton për punimin që i bëri Georg Kastrioti Skanderbeg, 1405-1468, New York, 1947, që dhe do t'i shërbente si tem diplome në Universitetin e Bostonit. Tjetër vepër e tij në anglisht, Beethoveni dhe Revolucioni Francez, në 117 faqet, botuar në New York 1947 dhe që pasqyronte figurat e mëdha të historisë si Julius Cezari, Jezusi, Skënderbeu dhe Napoleon Bonaparte. Vëllimi me vjersha albumi u botua më 1948. Brenda viteve 1961 deri 1963, botoi dy vjershet e fundit originale dhe disa shqipërime vjershash të poetve të njohur. Kontributi më i gjeri i Nolit, që në fakt ai i stilistit, si që shihet në përkthimet e ti. Së bashku me Faiko Nisën, mund të vlerësohet si ndër stilistët më të mëdhej të dialektit tosk. Afria që kishte me gjuhët e huaja, greqishten, anglishten dhe frëngjishten, e aftësoi që ta bënte Shqipen një gjuhë të stërholuar dhe elegante, ndonëse pak folklorike. Noli përktheu mjaft autora amerikan dhe europian të shekullit të 19. Duke vënë në punë veshin e tij muzikor, mundi të pasqyronte stilin dhe ngjyrat e ritmit të originalit. Ndonse vet nuk shkroi shumë në lëmin e letërsisë, gjithsesi ngelet një letrar i madh dhe i padiskutueshëm në këtë fushë. Pasioni i madh i Nolit për atë dhe dashurinë kishte bërë që të ishte në kontakt të përhershëm me bashkëkandidatarët e tij në Amerikë, ku mësohet se përveç meshave kishtare, ai ka qenë i pranishëm pothuajse në të gjitha takimet dhe ceremonitë e tyre përkujtimore, siç kanë qenë vigjiliet e pavarësisë dhe të ditës së çlirimit të vendit. Jo vetëm kaq, po ai ka qenë në kontakt të përhershëm me delegacionet që Tirana zyrtare dërkonte me mision diplomatik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Relatat e tij të ngrohta që ka patur me leadershipin e vendit të tij, duke u nisur vetëm nga dëshira dhe dashurisë, herëherë kanë vënë në situata të vështira me bashkëkandidatarët e tij antikomunist në Shtetet e Bashkuara ku jetonte. Akuzën për influencë komuniste mbi Nolin e vërteton edhe telegrami i dërguar në atë kohë në Ministrinë e Jashtme në Tiranë, po nga Behar Shtylla, i cili atëherë ishte ambasador në Francë. Konkretisht, në atë telegram, saktësisht citohet: "Tepër sekret, ndalohet me nxjerrje kopje. Të rikthehet në shifër jo më vonë se 4 ditë. Data 16 shtator 1950. Ministrisë së Jashtme e Tiranë." Gazeta Times, datë 3 shtator, shkruan se Marko Lipa është caktuar peshkopt në Stamboll për shqiptarët e Amerikës. Marko Lipa është peshkopt grek. Gazeta boton një intervistë të At Radosit, ku thot që Markua do të arrijë në Amerikë këtë muaj. Ai akuzon Kishën, drejtuar nga Fan Noli, se është nën influencën e komunizmit. Në numrin e 30 gushtit, Gazeta Dielli boton vendimin e peshkopatës për dëbimin e At Rados nga peshkopata. Por çudia është se megjithse Noli ka patur marrëdhënie shumë të mira me leadershipin komunist në Tiranë, gjithsesi ai që prej largimit përfundimtar në vitin 1924 nuk arriti ta vizitonte qoftë edhe një herë vendin e tij, për të cilin duke qartë në çdo takim dhe bisedë që shprehej një dashuri dhe mallëngjimi spikatur. Fanoli ishte larguar nga Shqipëria në fundin e vitit 1924, kur Ahmet Zoguri mori fronin e tij kryeministror, të lënë disa muaj më parë nga jashtë quajturi Revolucioni Demokratiko-Borgjez. 20 vjetë më mbrapa, si erdhi pushteti komunist në Shqipëri, pra në fundin e vitit 1924, Noli vendosi marrëdhënie shumë të mira me Tiranën zyrtare dhe me veten Verhoxhën. Por çuditërisht, edhe pse këto marrëdhënie kanë qenë të tilla, sa që kompromentonin pozicionin politik të Nolit mes emigrantëve antikomunist në Mërdim, ai deri 3 muaj para vdekjes nuk i ka planuar ftesat e herpashershme që janë bërë drejt për së drejti edhe nga Enver Hoxha për të bërë një vizitë në vendin e tij, Shqipërinë. Jo vetëm kaq,
por akoma më shumë, shtohen pikpyetjet për refuzimin e këtyre ftesave kur mëson faktin e përgjigjes së një ftese që ka marrë nga vetë Mehmet Shehu në një takim që ka patur me të në vitin 1960. Kur Mehmet Shehu shkoi në sezonin e radhës të mbledhjes së OKB-s në vitin 1960 në emër të Enver Hoxhës, ai takoi Nolin për të ftuar për një vizitë në Shqipëri. Noli i është përgjigjur: "Mua më keni atje në fushat e Myzeqes, ku është Lame Kodra. Lironi Lamen dhe tek ai jam unë." Por Noli, në të vërtet, megjithse nuk ka mundur, mësohet se ka pranuar një ftesë të Enver Hoxhës për të vizituar Shqipërinë. Teksa u lumtojmë dokumente dhe materiale për historinë dhe për jetën e Nolit, mësojmë një fakt shumë të çuditshëm, se në takimin e fundit që ai ka patur me shqiptarët, apo më mirë të themi që takimin që ka bërë me shqiptarin e fundit para vdekjes, ka qenë krye diplomati shqiptar i kohës Bear Shtylla, nga i cili sot kemi një ditar kushtuar posaçërisht atij takimi. Ka qenë saktësisht 3 muaj para vdekjes, kur në New York ka bërë takimin e fundit me të dërguarin e Enver Hoxhës dhe ku ka pranuar ftesën e Tiranës për një vizitë 6 mujore në Shqipëri, ndërkohë që nuk ka kërkuar asnjë mbështetje qoftë edhe financiare, megjithse zoti Shtylla i shprehu gatishmëri të pakufizuar për çdo nevojë që të kishte. Pas atij takimi, teksa ishte duke shkuar i vetmuar në shtëpinë e tij alpine në Florida, nuk do të kalonin veç 3 muaj kur shqiptari i madh do të mbyllte syt në vetmi. Po, kush ishte diplomati shqiptar që ka patur takimet e rregullta me Nolin, ndërkohë që pikërisht ai, siç mësojmë edhe nga ditari krye diplomatit, ka qenë shqiptari që ka pasur dhe shkëmbimin e bisedës së fundit me të? Emri Behar Shtyllës është regjistruar në historinë e Shqipërisë komuniste si njeriu më me eksperiencë dhe që ka projektuar politikën e jashtme të diplomacisë së saj. Ai ka lindur në vitin 1918 dhe është nga kuadrot e parë të luftës nacional-shlirimtare. Për shkak të cilësive të veçanta diplomatike që vjeshin re tek ai, u bë nga njerëzit e parë të preferuar të arkitektit të komunizmit shqiptar për të punuar në fushën e politikës së jashtme të shtetit. Kështu që në fillim është emëruar ambasador fuqiplot në Paris, ndërsa në vitin 1953 zëvendësoi veten Enver Hoxhën në detyrën e ministrit të jashtëm, të cilën e kreu për 17 vjet me radhë dhe saktësisht deri në vitin 1970. Pikërisht në cilësinë e kësaj detyre që bëri, ai ishte njeriu që mundësonte takime të shpeshta me Nolin, ndërkohë që ai takimin e fundit me të e ka përshkruar me hollësi emocionale në një ditar përkujtimor të tij. Ai ditar është shkruar nga zoti Shtylla pikërisht në vitin 1964, kur Noli bëri takimin e fundit me të, ndërkohë që për vite të tëra kishin bërë shumë takime të tilla. Gjithsesi, ditarin e tij të mbajtur në atë takim me Nolin, Behar Shtylla e ka bërë të njohur nëpërmjet shtypit të kohës, vetëm në vitin 1985, kur ishin mbushur plot 20 vjet nga dita kur Noli kishte vdekur. E veçanta e këtyre dëshmive është se për herë të parë opinioni i gjerë njihet me mendimet që kishte Noli për klasën politike shqiptare dhe për vetë Enver Hoxhën, gjë për të cilën ai shumë herë është cilësuar si njeri në influencën e komunistëve. Ndër të tjera, spikat premtimi i tij për të ardhur në Shqipëri në një kohë që për vite të tëra kishte refuzuar ftesat e njëpasnjëshme të bëra nga Tirana. Behar Shtylla, shënime mbi takimin tim me Nolin, më 20 dhjetor 1964. Si u lidhëm me Nolin? Gjatë vizitave në Amerikë, me shërbim pranë Organizatës së Kombeve të Bashkuara, në vitet 1946 deri në 1964, kam pasur shumë takime dhe biseda me Fan Nolin, këtë personalitet të shquar të historisë dhe të kulturës së popullit shqiptar. E ruaj kujtime dhe përshtypje të shumta e të pashlyeshme. Takimin e fundit me të e kam patur më 20 dhjetor 1964. Nëntëmbëdhjetë dhjetor 1964.
ndodhesha në New York për sesionin e zakonshëm të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. Me të mësuar mbritjen time aty, Fanoli më mori në telefon nga Bostoni, ku edhe ai banonte. Më uroi mirëseardhjen dhe më ftoi që të shkoja në Boston për të takuar me të, si dhe shqiptarët e tjerë të atjeshëm. E pranova ftesën, e vendosa që të shkoja se edhe vetë kisha dëshirë. Kërkova lejen përkatëse nga autoritetet amerikane se delegacioni shqiptar e kishte të ndaluar që të dilte jashtë qytetit të New Yorkut pa leje të posaçme, por leja mu refuzua dhe nuk bajta dot. Pak më vonë, më 19 dhjetor në mbrëmje, Noli më mori në telefon. Më tha se të nesërmen do të kalonte nëpër New York për të shkuar në Florida për pushimet e dimërit. Do të arrinte me tren në stacionin Pennsylvania dhe dëshironte që të takoheshim. Kjo ishte edhe dëshira ime. I thash se do ta prisja në stacion. Të nesërmen, afër drekës, shkuam në stacion. Me mua ishin Halim Budua, përfaqësues i përhershëm i vendit tonë në OKB dhe diplomat i talentuar, si dhe dy sekretar të misionit. Treni mriti me vonesë në orën 13:15 dhe do të qëndronte gjithsej 1 orë e 1 çerek minute. Më mirë, le të riprodhoj shënimet që kam shkruar atë ditë. Fan Nolin e pam nga dritarja e vagonit. Edhe ai na pa. U gëzua mjaft dhe na buzqeshi. E pritëm tek shkallët e trenit. E morëm nga krahu se nuk zbriste dot vet dhe nuk ecste pa shoqërues. Edhe stacioni ishte rrëmujse, po rindërtoi me rrënjë. Edhe ne i buzqeshëm, por më erdhi shumë keq që e shikoja aq të rënduar. E morëm prapë prej krahu. Dhe shkuam në hotelin Statler, që ndodhet në anën tjetër të rrugës dhe kishte një restoran të mirë. Ndënjëm aty një copë herë në stacion që të shlodhej, po shkoj në Florida, tha, për të kaluar muajt e dimrit, se atje është klima më e butë, por desha që të ndalim pak këtu që të takohemi. Ishte plakur shumë, nga hera e fundit isha takuar me të. Ishte dopsuar, me zi este, këmbët i hiqte zvarë, dorën e djathtë e kishte të dobët. Ishte shtruar në spital dhe pati bërë një operacion të rënd nga kanceri në zorë, më duket. Po mbush 83 vjetë, po duket mirë moralisht. Shpreson se qëndrimi në Florida, këto muajt e ftot, do t'i bëj mirë dhe do t'i japi forca. Në Florida, në Fort Lauderdale, a i ka një shtëpi të bukur të rrethuar në një park të gjerë plot lule dhe pemë tropikale që e ka bler me dhuratat e shqiptarve të Amerikës e që i pëlqen shumë. U gëzua shumë që u takuam. Edhe unë i shpreha gëzimin tim dhe e urova për shëndetin e mirë tani pas operacionit. Më foli mjaft për sëmundjen që kishte hequr, por fjalën kancer nuk e shqiptoi. Si e kam kumandarin, pyeti dhe shokët e tjerë. Shoku Enver, ju përgjigja është shumë mirë, e po kështu janë edhe shokët e tjerë. Shoku Enver më porositi të takosha me ju pa tjetër, t'ju sillja përshëndetjet e ti, t'ju shfaqja edhe ndjenja tona të dashurisë dhe të respektit për ju. Falenderoj për kujdesin që tregon të shoku Enver për të. Më se një herë më dha shumë të falja për shokun Enver, që gjithmonë e thëriste kumandar, për hysni kapon dhe shokët e tjerë. Një herë shtoj, dhe ato që nuk i thash dot unë, u a thuaj ti. Më pyeti për ndryshimet dhe për përparimet në Shqipëri, për Tiranë, i fola shkurtimisht për gjendjen dhe për realizimet në vendin tonë.
sa për Tiranën, i thash, ajo ka ndryshuar shumë dhe po bëhet një qytet i zhvilluar, me ndërtime të shumta, me industri e institucione të shumta arsimore, kulturore e të tjera. Nga Tirana që keni lënë ju, i thash, ka mbetur vetëm xhamia e Etembeut me gjithë sahatin. Ai qeshi, u gëzua shumë për realizimet, fliste me madh për Shqiprinë. Djemt punojnë mirë atje dhe e nderojnë Shqiprinë, foli si me vete, ju lumt. Dua të vinë në Shqipëri, tha, të takojmë me shokët e mi, miqt, të shoh vendin se më qanë zemra. Dua të takojmë e të bisedoj edhe me shkrimtarët, me studentët e profesorët, të bëj edhe disa lektyra, leksione në universitete. Do të vi për vizit vitin që vjen, por do të rica ko, një 6 muaj. Kjo në gëzon shumë, i thash, të vini kur të doni dhe të rini sa të doni. Dëshira jone e partisë, e qeverisë, e gjithë popullit shqiptar, shtova unë, është që të vini të rini gjithë jetën në Shqipëri, se është atë dheu juaj. E për këtë Shqipëri keni punuar e sakrifikuar tër jetën, prandaj jo vetëm të vini e të shihni, por të roni e të gëzoni ashtu si që deshet ju. Të gjithë do t'ju presin me krah hapur e do t'gëzojnë pa mas të rinjt më shumë se të tjerët. Këtu e ke Halim Budon, i thash. Në çdo gjë që të vendosni, mjafton t'i bëni një telefon ose ndonjë njoftim dhe do t'i keni të gjitha gati. Kur hym e ulëm në restorant, morëm një aperitiv sa të bëshin gati jelët. Jelët i zgjodhi vetë nga ato që i pëlqenin. Edhe unë, ja dija shijet, se kush e di sa herë kishim shkuar bashkë në restorantet mira të New Yorkut, që mi rekomandonte edhe mua. Veç ai porosiste jelë pa mish, kësaj here më habiti që porositi mish, se gjithë jetën kishte qenë vegetarian, porosita edhe vertë mirë. S'ke gjë edhe ajo, tha me të qeshur. Ura shkot në qafë kafshve, prandaj vendosa të ha mish si të gjithë njerëzit. Por edhe mishin, edhe gjellët e tjera, sa merte nga pak dhe i linte. Megjithse kishte oreks dhe unë nxisja, sëmundja i kishte prerë oreksin. Edhe ilaçet duket ndikonin për keq në këtë drejtim. E pyeta si shkon, si e kalon kohën, me se merre. Punoi, tha, me kishën merrem sa vjene më pak, se pleqëria bën punën e saj. Kam shkruar 8 vjersha të reja originale. Kam bërë edhe disa përkthime nga Goethe, Victor Hugo, nga Kipling e të tjerë. Gjithsej bën 100 faqe. A mund t'i botoni? Patjetër, i thash. I presi me kënaqësi dhe me interes të veçantë. Po shkruaj edhe biografin time politike, shtoj. Me punën tuaj të pareshtur edhe në këtë mosh, i thash, e ju vazhdoni t'i shërbeni më mdheut si kur dëherë. Jeni edhe një shembul frimzus. Shpresoj se bashk me të tjerë, edhe mbase për para tyre, do të vazhdoni të shkruani dhe të shpini deri në fund biografin politike, se ajo ka rëndësi për historinë e Shqipërisë. E pyeta nëse kishte nevojë për materiale financiare. I rekomandova t'i drejtohet për çdo gjë shokut Halim Budo, i cili është vet i gatshëm, gjithashtu ka edhe porosi që të t'i plotësoj. Ju bë qefi dhe më falenderoi, por nuk kërkoi gjë. U interesua për gjendjen në kufit dhe për marrëdhëniet e vendit tonë me vendet e tjera. I fola për politikën tonë të jashtme, për marrëdhëniet me fqinjet dhe me vendet e tjera, për gjendjen e shëndosh të brendshme dhe unitetin e vigjilencën e popullit tonë e të tjera. Ne duam marrëdhënie të mira me fqinjet dhe me vendet e tjera, i thash, në barazi e respekt reciprok. Duam paqe, siguri dhe miqësi në kufit tanë dhe mëtej, por historia na ka mësuar të mbajmë edhe sytë hapur. Shumë mirë keni, tha. Drejt e keni edhe me marrëdhëniet me të tjerët. Ju keni fituar një eksperiencë të madhe edhe në fushën ndërkombëtare. Kënaqem
për emrin e mirë dhe të ndaruar që ka sot Shqipëria. Po afronte ora e nisjes së trenit, ora e ndarjes. Ne kishim dëshirë që të rrinim më gjatë me të. Edhe ati kështu ja donte zemra, por orari ishte i prerë dhe nuk varej nga dëshira jon. E kapa për krau dhe ashtu duke çapitur ngadalë dhe duke biseduar, dolëm nga restoranti. Ndihej më i lehtë nga kur erdhi. U gëzua për takimin, sikur mori fuqi. Ju ringjallë Shqipëria, ju ofrua shpresa për ta parë më mdheun. Këto ndjenja plot madhe shpresa shndrisnin në sytë e tij të thellë, në buzëqeshjen e tij. Tek porta e hotelit qëndruam dhe bëm fotografi që i ruaj si kujtim shumë të çmuar. Mbasi këto ishin dhe fotografitë e tij të fundit së gjalli. New Yorku ishte gjithmonë i vërejtur dhe i zymt, po atë ditë kishte edhe re. E përcollëm për krahu në stacion. Kështu e mbajta edhe kur ngjiti shkallët. Para se të ndaheshim, më porositi të përshëndesja nga ana e tij kumandarin dhe t'i bëj shumë të fala. I thuaj, më porositi, se mua më jeti si atë kristianin që ishte bërë Muhammedan, por që sa herë kalonte për para kishës, këthen të kokën e thoshte, zonjë Shënë Mëri, mos më vërë re nga emri, se me zemër jam me ty. Kur undam, më qafoj me sytë mbushur, edhe me gëzim, edhe me trishtim, duke i vendosur që të vinde në Shqipëri pa tjetër. Kjo dëshire ti e thellë duket se sot u kthye në bindje. Tek xhami i vagonit, i ritheksova se vitin që vjen e presim në Shqipëri. Ai i tundi kokën me miratim dhe buzëqeshi. Iku me fytyrë të qetë, por të lodhur. Unë nis treni dhe ai iku vetëm, plak, i sëmur, i vetmuar, por me dëshirë për të marrë fuqi dhe me optimizëm të përforcuar për të parë Shqipërinë e shtrenjtë vitin që vjen. E përshëndetëm me dorë. Edhe ai na përshëndeste. Ndejëm derisa u zhduk treni nga sytë tanë. Pastaj u kthyem në punë me gëzimin që na ngjalli ky takim dhe me shpresën se do të takohemi përsëri në Shqipëri vitin që vjen, por edhe me zemrën e rënduar që e pash aq të lodhur dhe të plakur, të vrarë nga jeta të cilin ai e donte aq shumë. Nuk më merrte mendja dhe as do të doja ta besoja që ky do të ishte takimi im i fundit me Fanolin, mbase takimi i tij i fundit me një shqiptar. Treni atë ditë po e shpinte drejt Floridas, klim but, ku ai priste që të gjente shlodhje dhe të merrte shëndet. Por nuk shkuan as 3 muaj dhe ëndrat e shpresat e tij për të parë së afërmi Shqipërinë u fikën në një ditë marsi, në vetmi, në shtëpinë e tij të vetmuar, të rrethuar me lëndin të njom e me lule tropikale brenda një gardhi me shkurre. Ishte 13 marsi i vitit 1965, kur në mbar vendin do t'jepe i lajmi i kopshëm për kohën se në shtëpinë e tij alpine, të bler nga emigrantët shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të ndodhur në Fort Lauderdale të Floridas, kishte mbyllur përgjithmonë syt njeriu i shtuar i kombit, Theofan Stilian Noli. Ishte ndarë nga jeta patriot i madh, studiuesi, poeti, mendimtari, luftëtar i zjart, e i paepur për pavarësinë kombëtare dhe progresin e integrimit të Shqipërisë në familjen e shteteve të zhvilluara, që me veprën e tij pasuroi letërsinë dhe thesarin kulturor të Shqipërisë.
minut heshtje në shëndërimi për humbje në njëriu të ndritur që pikloj zemrën e botës shqiptare. Një fakt historik dhe një mësim i madh për të gjithë besimtarët ortodoks është se meraku i Nolit për pavarësinë dhe të ardhmen e kishës shqiptare ka qenë në kufit maksimal të preokupimit të tij. Shqiptari i madh është kujdesur për të dhe në momentet e fundit të jetës, ku para se të mbyllte syt ka lënë një letër me shkrim dore për ta dërguar në adheun e largët Shqipëri. Në të lihet edhe porosia e fundit e tij për çështjet kombëtare të kishës autoqefale, ku i kërkon kishës nën të Shqipërisë të dorëzoj episkop të përhershmin At Stefan Lasko për diocezën e Amerikës. Dhe pas vdekjes së tij, në zbatim të amanetit të shenjt, nga dursi i lasht ran kambanat për të dorëzuar episkop të përhershmin At Stefan Laskon. Si mas rritit të kishës ortodokse, klerikët dalin në mes të kishës. Midis tyre dalohet kryepiskopi i gjithë Shqipëris, im Zot Paisi, episkopi Gjirokastrës dhe i Korqës, hirësia e ti Damjano, episkopi Beratit, hirësia e ti Kirioti. At Stefan Lasko i përgjigjet pyetjeve që kërkon në rriti ortodoks për të dorëzuar episkop. Pas kësaj, At Stefan Lasko do të kalonte çastet më prekse të jetës, kur trupin e tij do t'ia zbukuronin veshjet e rënda të episkopit, për të cilin kishte bekimin dhe rekomandimin e të madhërishmit Fan Stilian Nolit. Ishte mishëruar në pozicionin e lakmuar të hierarkisë fetare, për të cilin i kishte kushtuar jetën dhe shpirtin. Episkopi Damjano, në emër të sinodit të shenjtë dhe në emër të kryetarit të kishës ortodokse të Shqipërisë, krye hirësisë së tij im Zot Paisit, që mori barë në rënd bisupe për të udhëhequr grigjen e besimtarëve ortodoks shqiptarë në Amerikë. Episkopi të ri i dërzohet Shkopi i Bariut, që të bëhet zëvendës i denjë i të paharuarit im Zot Noli. Im Zot Stefani falenderon nga zemra sinodën e shenjtë të kishës nën për ceremoninë madhështore që u bë me këtë rast të dorëzimit të tij episkop në pozicionin e shenjtë që kishte patur vetë ikona embleme shqiptarëve të Amerikës im Zot Fan Stilian Noli. Populli i Durrësit e përsolli me një dashuri të veçantë pasardhësinë e Nolit, që po sipas amanetit të Nolit po merrte rrugën drejt brigjeve të kontinentit të largët. Po atë ditë në zemër të Tiranës u inaugurua edhe një kishë e re, kudo në ambientet e kishës dhe jashtë saj. Shikoje shpallje që lajmëronin për shpirtin e im Zot Nolit në kishën e re. Ceremonia e shenjtërimit të kishës u zhvillua sipas rritit ortodoks në fillim jashtë faltores. Aty morën pjesë
kryepiskopi i Paisi dhe tri piskop të tjerë, midis tyre edhe episkopi i ri Imzot Stefani. Më mbrapa, si që donte e kanuni, u qelën dyert e kishës së re. Të parët që hynë ishin krye fetarët me krye episkopin, krye hirësin e ti i Paisin. Pas rutinës së parë zyrtare, për hyrje në kishën e re, filloi përshpirtja për Nolin, vdekja e cilit duke i dukshëm për dhimbjen e madhe që kishte shkaktuar në popullin e vendit të tij, ashtu siç kishte lënduar tërë patriotët e ndershëm, bashkombasit e tij në mërgim. Në ato ceremoni përkujtimore dhe kortezisht, duke qartë se shprehi më së miri mirënjohja dhe vlerësimi për veprën e madhe që ai la pas si një shëmbulltyr bashkimi për mbar kombin në mërgim. Ishte një halk e fuqishme që lidhi zemrat e të mërguarve me zemrën e atëdheut të tyre. Në emër të kryetarit të kishës, Nikos Çani, sekretari përgjithshëm i kishës autokefale të Shqipërisë, mbajti fjalën e rastit në përshpirtjen për Imzot Nolin. Pas kësaj, Imzot Stefani foli përpara besimtarve ku shpesh fjalët i mbyteshin nga mallëngjimi për humbjen e Nolit. Dashuria për Vegjelin kanë qenë thelbi dhe palca e krijimtarisë së Nolit, i cili bashkoi kishat shqiptare kundër sulmeve të pandërprerra të shovinistëve të fanarit. Figura e Nolit, e dal nga gjiri i kombit shqiptar, ngrihet tashmë madhështore në botën shqiptare. Patrioti i madh, biri i shquar i popullit shqiptar, poeti e mendimtari, ka lënë veprën e pavdekshme patriotike.